Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se kritikat e bashkësisë ndërkombëtare për trajtimin që i bën qeveria e Kosovës komunitetit serb janë të egzageruara dhe se Bashkimi Evropian dhe SHBAT janë shumë të shqetësuara për veprimet në veri të Kosovës. Ata janë shumë të shqetësuar, sa herë që ne marim masa, dëgjojnë zëra alarmues për një përshkallëzim të mundshëm. Por ja ku jemi, Kosova është më mirë se kur më parë, tha Kurti në një intervistë për Bloomberg. Gjithashtu ai u shpreh se veprimet e Prishtinës kanë qenë të nevojshme për vendosjen e rendit dhe ligjit në veriun e ndarë prej kohësh. Siç ka theksuar Kurti, këta janë hapa të domosdoshëm drejt vendosjes së kontrollit mbi zonat me shumicë serbe dhe integrimin e tyre të plot në sistemin ligjor dhe financiar të Kosovës. Përshtypja ime është se pikërisht për shkak se ne jemi të suksesshëm, Beogradi është gjithnjë dhe më shumë nervoz, dhe për këtë arsye edhe më shumë agresiv, theksoi Albin Kurti. Lidhur me kërkesën e Serbisë që zgjedhjet në veri të mbahen sa më shpejt, Kurti tha se vitin e ardhshëm do të ketë zgjedhje të përgjithshme, dhe shtoi se ndikimi i presidentit serb Aleksandar Vučić në Kosovë ka vazhduar për një kohë të gjatë. Vučić dështoi dhe tani kërkon që ne të paguajmë për dështimin e tij, ka theksuar kryeministri Kurti. Albin Kurti gjatë një interviste në qendrën kulturore Struga në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është pyetur për guximin për të ndërmarrë veprime të pakoordinuara me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian në veri. Teksa kryeqeveritari kosovar është përgjigjur se Kosova është shteti pavarur, duke shtuar se është një rrezik që gjithmonë ja vlen. Është një rrezik që gjithmonë ja vlen ta marrësh, meqense parimësia është e drejtë. Kjo nuk do të thotë që nuk kemi strategji, por nuk jemi dakord me veprime strategjike pas një parimësi vlerore. Me SHBA-n, BE-n dhe NATO-n ndajmë në mënyrë të plotë vlerat të përbashkëta, por edhe interesa dhe qëllimet e njëjta, deklaroi Kurti duke theksuar se si dhe u shpreh ai, në Kosovë natyrisht që jemi qeveri demokratike e një shteti të pavarur dhe duhet të marri vetë vendime për veten tonë, po konsultohemi me miqtë dhe partnerët tanë, por barrën e përgjegjësisë duhet ta marrim ne vetë. Megjithatë Kurti nënvizoi se Shtetet e Bashkuarat e Amerikës janë partneri, miku dhe aleati më i madh dhe i pazëvendësueshëm i Kosovës. Gjatë intervistës, ai gjithashtu komentoi epitetin anti-amerikan që ishte vënë nga opozita në Kosovë, duke potencuar se kundërshtarët e televizjes së vetëvendosjes dhe qeverisë, duke mos arritur që të gjejnë argumenta racional, bëjnë konstatime të tilla irracionale. Dhe nuk bëhet fjalë për kurfar anti-amerikanizmi tek kushdo nga kabineti ynë qeveritar apo televizia jon politike, përkundrazi, por ata të cilët të bëjnë akuzat të tilla, më shumë shprejnë dëshpërimin opozitar se sa ndonjë kritik të vlefshme, theksoi Albin Kurti. Kryeministri Kosovës ka kërkuar kthimin e zonës së sigurisë toksore prej 5 kilometrash ndërmjet Serbisë dhe Kosovës për shkak të kërcënimeve të pretenduara ndaj ushtrisë dhe artilerisë që janë dërguar në dy vitet e fundit. Ai gjithashtu ka paraqitur edhe një kërkesë që Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe të ndalojnë përfitimet që japin Serbisë, si dhe të sankcionojnë të gjithë ata që mbrojnë dhe bashkëpunojnë me terroristët, si dhe personat në listën e zezë të SHBA. Duke patur parasysh se Serbia ka sjell ushtrinë e saj në kufirin ton 4 herë në 2 vjet, zona e sigurisë toksore duhet të rinovohet në gjerësi prej 5 kilometrash rreth kufirit të Kosovës me Serbinë. Kjo është hequr në gusht të vitit 2001, kur kryeministër ishte Zoran Gjinjic. Por kjo tani po keq përdoret nga regjimi Aleksandar Vučićit, tha kryeministri Albin Kurti dhe vlerësoi se leadershipi aktual në Beograd ka mbetur agresiv, ashtu siç ka qenë gjatë luftës. Ai gjithashtu akuzoi Serbinë se nuk dëshiron përparim në normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën, përmendi mos zbatimin e marrëveshjes së Brukselit dhe sulmin e vitit kaluar ndaj Bajskës, për të cilën tha se synimi kryesor ishte fillimi i një konflikti të gjerë dhe të gjatë. Kurti gjithashtu kërkoi nga Perëndimi që të ndalojë ndihmën për Serbinë, si dhe të sankcionojnë të gjithë ata që mbrojnë dhe bashkëpunojnë me kriminalët dhe personat që janë në listën e zezë të SHBA-s. Prandaj i bëjmë thirrje Perëndimit Demokratik, veçanërisht të Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Mbretërisë së Bashkuar, që përfitimet aktuale të kushtëzohen me Serbinë. Ata që bashkëpunojnë me persona në listën
rastën e zezë në Ballkan duhet të sankcionohen nga SBA, BE dhe Mbretëria e Bashkuar. Ata që janë antar të organizatave mbrojtja civile dhe brigadat e veriut janë në fakt kriminal në liri, ka theksuar kryeministri Kurti. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić ka pretenduar se kryeministri i Kosovës Albin Kurti, si qëllim jetësor dhe parësor, ka të duket si presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky, teksa dhe theksoi se ai vet ka synim krejtësisht të kundër prej Kurtit dhe që është progres i mëtejshëm si shta ai i Serbisë. Këto komente Vučić i ka bërë në një paraqitje publike, teksa dhe ka komentuar deklaratën e fundit të Albin Kurti të dhënë për agjensinë e lajmeve Associated Press, se paqja në Ballkan do rrezikohet nëse Rusia e fitojnë luftën në Ukrainë. Kurti ndron të vesh uniformë ushtarake, mendon se mund të jetë Zelensky i ri, ky është qëllimi i jetës së tij, kurse qëllimi i jetës sime është ndërtimi i rrugëve, korridoreve e kurudhor, parqeve shkencore dhe teknologjike. Me pak fjalë, progresi më tejshëm i Serbisë, deklaroi presidenti serb. Ditë më parë, Vučić pati pretenduar gjithashtu se në Kosovë flitet vetëm për luftë, ndërsa në Serbi për zhvillim. Duke folur për procesin e dialogut, ai pretendoi se është pala kosovare, ajo që po e refuzon këtë proces. Besoi se rrethana do të ndryshojnë në të ardhmen dhe se dikush do të kuptojë se të gjithë përfitojnë nga dialogu dhe zgjidhjet e kompromisit. Zgjidhja e gjërave me kërcënime, spasrim etnik i serbëve në radhë të parë nga veriu i Kosovës nuk është politikë serioze dhe nuk do sjellë rezultate. Rezultate, potencoi Aleksandar Vučić. Ish diplomati britanik Ian Bancroft ka vlerësuar se Kosova dhe Serbia aktualisht janë në një stad pritje të zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për të parë se kush do ta marrë drejtimin e shtëpisë së bardhë. Aktualisht nuk ka një proces të dialogut, është shprehur ai në një intervistë për Balkan Insight. Duke marrë për bazë këtë fakt, njohësit dinamikave në Ballkanin Perëndimor potencoi se duhet shpresuar që kjo gjendje të mos dërgojë rajonin në një incident të dhunshëm në teren. Ish diplomati britanik gjatë intervistës ka potencuar gjithashtu se masat ndëshkuese të Bashkimit Evropian të vendosur andaj Kosovës nuk e kanë patur realisht efektin e dëshiruar. Nga ana tjetër ai konsideroi se nuk ka asnjë nxitje të BE-s që mund të nxjerrë koncesione nga Serbia. Vučić është mjaft publik dhe i qartë për atë që ai mendon se janë perspektivat e antarësimit të Serbisë, dhe kështu pa të shtys ato stimuj, asnjë palë nuk ka një nxitje të caktuar për të ecur përpara në dialog, deklaroi diplomati i cili gjithashtu e ka karakterizuar situatën aktuale si një situatë të blerjes së kohës. Kryetari Demokracisë Serbe në veri të Kosovës, Aleksandar Arsenejevic, tha se kryeministri Albin Kurti mban një molotov në dorë dhe se Lista Serbe, partia më e madhe e serbëve në Kosovë, është e heshtur dhe është futur në vrimën e miut. Lista Serbe është e heshtur, është futur në vrimën e miut. Pas 12 vitesh në pushtet, ata nuk po bëjnë asgjë, veç ndonjë njoftim dhe reagim ndaj ndonjë marrëzie. Për ne është e pabesueshme që tani pas 12 vitesh në pushtet, kur ata duhet të mbrojnë njerëzit e tyre, po fshihen në vrimat e miut, deklaroi Arsenejevic. Politikani serb nga veriu i cili u arrestua disa herë kohëve të fundit nga policia e Kosovës për prishje të rendit dhe qetësisë publike ka theksuar se Beogradi tashmë është i pafuqishëm në Kosovë. Opozita duhet që urgjentisht të dërgojë përfaqësuesit e saj në të gjitha vendet europiane, edhe në SBA për të lobuar, sepse bëhet fjalë për mbijetesën e popullatës sonë në Kosovë. Ne po punojmë ditë dhe natë, por nuk mund të bëjmë gjithçka, potencoi politikani serb. Arsenejevic ka shtuar gjithashtu se bashkësia ndërkombëtare nuk merr seriozisht gjithçka për të cilën komuniteti serb reagon në Kosovë. Nuk e di nëse nuk duan ta kuptojnë apo kanë frikë nga Albin Kurti, i cili mban një molotov në dorë dhe mund t'i vër flakën rajonit. Ata duhet ta kuptojnë se sa të dëshpëruar jemi ne, theksoi Arsenejevic. Ai është ankuar gjithashtu dhe për prangosjen e shpesht nga organet e rendit të Kosovë, duke thënë se nuk ka asnjë arsye për ta ndaluar.
Nuk mund ta bëj një kualifikim të tillë, tha kryeministri i Kosovës Albin Kurti, kur u pyet se si janë raportet e tij me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, nga 1 deri në 10. Kurti tha se në kuptimin e vizionit për bashkët ai nuk ka dallime me Ramën. Nuk mund të bëj një kualifikim të tillë, por mund të them që kemi marrëdhënie të shkëlqyera mes dy qeverive. Kemi bërë tregun e përbashkët energjetik. Kemi hapur 26 vendkalime të reja kufitare për 200.000 banorë të zonës ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë. Kemi mbajtur 12 të përbashkëta të qeverive me 58 marrëveshje të reja dhe gjithashtu po bëjmë bashk financime në kulturë, në ekonomi e kështu me radhë. Meqenëse Kosova ka dhe dy zyra të veçanta doganore në Porto Romano dhe në Durrës. Do bëjmë edhe e kurudhën Prishtinë-Durrës. Në kuptimin e projekteve zhvillimore të planeve të punës, të vizionit të përbashkët nuk kemi dallime, por duhet të keni parasysh që aty ku pajtohemi zbehet kur lajm, ka deklaruar kryeministri Kurti. Ai tha gjithashtu se rreth Ballkanit të Hapur është dallimi mes tij dhe Ramës që më së shumti është shpërdoruar. Unë besoj që dallimi i cili më së shumti është shpërdoruar është ai rreth Ballkanit të Hapur, duke u përpjekur që atë dallim që kemi për çështjen e Ballkanit të Hapur, ta vendosin në çdo çështje dhe në çdo temë në një mënyrë të padrejtë, theksoi Albin Kurti.